Zona në hyrje të qytetit të Tursit, për pjesën e jugut të vendit, është një nga më të frekuentuarat. Aty ndodhe dhe terminali për të gjitha mjetet e transportit publik që hyjnë dhe dalin nga Tursi drejt jugut të vendit. Kohë më parë, kjo zonë u sistemua. Një rreth rrotullim krijon të mundësinë e lëvizjes së mjeteve në këtë pjesë të ngarkuar të qytetit, veçanërisht në stinën e verës. Dhe pse problematikat nuk mungojnë ende, pjesë të kësaj rruge mbushen me shi sa herë që ka rreshje, dhe pse investimi nuk ka shumë vite që është realizuar. Nga ana tjetër, në pjesën e rreth rrotullimit shihet se po merr jetë një ndërtim i ri. Në zonë nuk shihet asnjë tabelë që të tregojë se për çfarë punimesh bëhet fjalë. Brenda rreth rrotullimit shihen punëtorë që punojnë, ndërsa nuk është e qartë nëse po punohet për zjerimin e rreth rrotullimit apo për diçka tjetër. Pamjet e marra mes ditën e së njëjtës tregojnë punime që po kryhen, ndërsa objektivi i tyre nuk dihet.